Autoriteti Portuar Durrës ka publikuar të dhënat mbi hyrjet dhe daljet gjatë fundjavës nëpërmjet portit të Durrësit, si për udhëtarët ashtu edhe për mallrat. Referuar këtë informacioni, linjat e tragjeteve aktive janë Durrës Bari dhe Anasjeltas dhe Durrës Ankona dhe Anasjeltas. Në dispozicion janë 17 sportele të policisë kufitare. Numri I udhëtarëve në hyrje vetëm gjatë fundjavës ka qenë 9938, kurse në dalje 2122 pasagerë. Në vijmësi pritet që këto shifra të pësojnë rritje të ndjeshme pasi numri I migrantëve që rikthehen për të kaluar pushimet verore në vend është I lartë. Raporti midis hyrjeve dhe daljeve të udhëtarëve vijon të mbetet I pandryshuar, ku numri personave që vijnë në Shqipëri është 3 deri në 4 herë më I lartë se sa I atyre që largohen, edhe si pasoj masave kufizuese nga shteti italian. Ardhja e migrantëve në vend është reflektuar edhe në kursin e këmbimit të euros. Në raport me lekun, vazhdon rënjen dhe të martën shënoi edhe vlerën më të ulët që nga fillimi I vitit 2020. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro u kombye me 121.85 lek, kursi që për herë të fundit ishte shënuar në 14 janar të vitit 2020. Zakonisht, piku I rënjes së euros në sezonin veror shënohet mes fundit të korrikut dhe fillimit të gushtit, dhe lëvizjet e kursit gjatë këtyre ditëve përkojnë pak a shumë me këtë cikël.